Përshëndetje, sot do të përgatis një kejk pa sheqer, pa mill dhe pa vezë, por që ka në përbërje banane, ka në përbërje tërshër, kjo është tërshëra që përdoren për mëngjes zakonisht në fund konfleksëve. Sipas i marrim dy këso tabla me tërshër të shtypur dhe i qesim në një tigan në temperaturë mesatare, vazhdimisht duke i përzier i pjekim patës për një 4-5 minuta. Pastaj e hudhim në një en tjetër. Në enën tjetër tani marrim 3 banane dhe e qërojmë e i vendosim në këtë en. I ashtojmë 2 lukë të gjelës kakao. Dhe me anë të blenderit i bluajmë kakaon dhe bananët derisa të bëhen në formë të qollë. Tani tërshërës i ashtojmë këtë përbërje të bananëve me kakao dhe i përzijem që të inkorporohen në bananët me tërshërën së bashku. Tani në një end tjetër marrim dhe qesim 200 gram çokoladë të zezë dhe e shkrim në mikroval për një minut e gjysëm. Dërsa kësaj tërshërës i ashtojmë 2 lukë të vogla çokoladë të shkrirë në mënyrë që të ngjiten copëzat të tërshërës ndërmjet veti më mirë. Tani marrim një tepsi që është 20 cm, diametrin e ka 20 cm, i shtrojm letër përpjekje dhe e lyejm me vaj në të gjitha anët dhe e zbrazmi gjysmën e përbërjes këtu në tepsi. E rrafshoj mirë. Tani këtu këtë pjesë të kekës e mbulojmë me copëzat të bananës dhe e zbrazim përbërjen e gjysmës tjetër të tërshërës që e kemi përgatitur, por këto video jo pakës më është prishur, prandaj kam bërë vetëm foto. Do më thoni, qesim banana dhe gjysmën tjetër të tërshërës dhe e rafshojmë mirë. Pjesën e mbetur të çokoladës i ashtojmë 3-4 lugë hopla apo mas dhe e përzien në mënyrë që masa ta bën më të butë dhe të mos ngrihet çokolada kur keka është e ftohur. Dhe i ashtojmë tani kekës përmi çokoladën dhe e rrafshojmë mirë. Për më shumë receta vizitoni kanalin tim të YouTube-s me as menu, linkun e keni te profili e me prekni dhe mos harroni ta bëni subscribe, like, share dhe të komentoni. Gjithashtu më bëni follow këtu. Së fundi e dekorojmë me arra të bluara dhe tani e futim me këtë kejk në frigorifer për një orë pakës që të stabilizohet masa dhe tani e heqim, e qkoqim me anë të thites skajeve. Ja, kështu duket, është mjaft e shëndetshme dhe mjaft e shishme. Tani kejkën nuk ka nevojë mbasi që ta heqim nga frigoriferi, ta futni prapë në frigorifer, për arsye se çokolada mund të bëhet shumë e fortë, po mund ta lëni në ambient të dhomës. Do të thonë ne ka një shtresë me tërshër, e ka shtresën e mesme me banane të grira dhe shtresën e sipërme e ka prapë me tërshër dhe me çokoladë dhe është e dekoruar me arra. Ju falenderoj shumë për vëmendje, kjo është recita për sot, mos në fund, mos harroni të më bëni follow. Falenderit shumë për supportin që më bëni, miropafshim, mira tira, me recita dhe më të mira.